Gjëzë Krisht, do të ledzojmë nga unë gjillë si pas Lukës, nga kapitulli 17, nga kapitulli 17, dhe nga paragrafi 26. Dhe ashtu si që ndodhe në kohën e noës, unë gjillë si pas Lukës pra, kapitulli 17, paragrafi 26. e noës, Dhe ashtu si që ndodhi në kohën e noes, ashtu du të, të ndodh edhe në ditët e birit të njeriut. Njerëzit hanin, pinin, martonin dhe martoheshin, deri ditën kur noë hyri në ark dhe erdi përmbytja dhe ishduku të gjithë. Po kështu ndodhi në kohën e lotit, njerëzit hanin, pinin, blinin, shitnin, mbilnin dhe ndërtonin. Por ditën kur loti dolin nga Sodoma, ra shi zjarjes qufuri nga qili dhe ishduku të gjithë. Kështu do të jetë edhe atë ditë kur biri i njeriu do të shfaqet. Në atë ditë ai që ndodhet mbi çatin e shtëpisë të mos bres në shtëpi për të marrë gjërat e tij, e po kështu ai që ndodhet në ara të mos kthehet prapa. Kujtoni gruan e Lotit. Ai që do të kërkojë të shpëtojë jetën e vet do ta humbas, por ai që do ta humbas do ta shpëtojë. Unë po ju them, atë natë dy veta do të jenë në një shtratë, njëri do të merët dhe tjetëri do të lihet. Dy gra do të bluajnë bashkë, njëra do të merët e tjetëra do të lihet. Dy bura do të jenë në ara, njëri do të merët e tjetri do të lihet. Atëherë di u përgjigjen dhe thanë, ku o zotë dhe ajë o tha atyre, ku të jetë trupi atje do të mblidhen shqiponjatë. Pasta ju tha atyre edhe një shëmbëlltyrë për të të rëguar se duhet të lutemi vazhdimisht pa u lodhur. Duke then, në një qytet ishte një gjykatës që nuk kishte frik nga përrendia dhe nuk kishte respekt për njëri. Tani një po në qytet ishte një grua e ve që shkonte të, të ka i duke then me jep të drejten para kundrështari tim. Për një farë kohë a i nuk deshi ta bente, por pastaj tha me vete Me gjithse nuk kam frik nga përendia dhe skam respekt për as njeri, duke qenë se kjo grua e ve për vazhdon të më mërzit, do t'ja jap të drejten sepse duke më ardhur vazhdimisht për më raskapit. Dhe Zoti tha, dhe gjoni që thot gjikaci i pa drejt, val përendia nuk do të hak për të zgjedhurit e ti që i këllthasin ati dit e natë, a do të vonoj val të ndërhin e favor të tyre, unë po ju them se aj do t'u amar hakun së shpejti, por kur të vinjë biri i njeriut, a do të gjenjë besim në bitok? Ai tha edhe këtë shëmbëltyrë për disa që pretendonin se ishin të drejtë dhe i përbuznin të tjiret. Thot, dy njerez unë gjitën në tempull për të lutur. Njeri ishte farise dhe tjetri targambledhes. Fariseu rrinte në kemb dhe lutin në vetë vete kështumë. O përëndi, të falenderoj që nuk jam si njerëzit e tjerë grabiqarë, të pa dretë, kërëshkeles dhe asja i targambledhës. Una gjerëoj dyher në javë dhe paguaj të djetën e gjithë qka e që kam. Kurse targambledhës i rinë të largë dhe asë që gudzon të ti qënë të sytë drecjilit për rritë e krahëlorin e vetë duke then, o përëndi, i me shirë shemdaj mua me katarit dhe un po ju them se ky dhe jo tjetri u kthye në shtëpinë e vet i shfaqsuar sepse kushdo që të, të lartësohet do të ulet dhe kushdo që ulet do të lartohet. Do të lexojmë edhe nga paragrafi 35 i këtij këti kapitulli. Tanë ndërsa i po i afrohe Jerikos, një i verbër ishte ullur për rrugës dhe po lypte. Dhe kur dhe gjoj se po kalon të turma pyëti qfar ishte, ju përgjigjin se po kalon të Jezusi nga Znazareti. Atëhera i bërtit duke thënë, o Jezus, bir i Davidit, ki me shirë për mua. Ata që ecnin për para i bërtitën të heshte, për a i bërtiste edhe me fort, o bir i Davidit, ki me shirë për mua. Atëherë Jezus i doli dhe urdhëroj të tja silnin dhe kur a i ju afrua e pyeti, duke thënë, qëfar dëshiron të bej për ty? Dhe a i tha, Zot të rimar dritën e syve. Dhe Jezus i tha, rrimer dritën e syve, besimi ytë të shëroj. Në qast rrimori dritën e syve dhe ndiqë të duke për lëvduar për endin dhe gjithë populli kur pakete i dha lavdin për endis. Amen. Ndërsa Zoti ju përshkruan në të ti për rëmbimin e kishës dhe mundësisht me holsirat të mëdhaja ja o përshkrua, në duke ju thënë se kur të vini ajo dit, njerëzit do të jenë sikur në kohën e noes, që hanin, pinin, martonin dhe martoheshin, dhe akoma do të jenë edhe sikur në kohën e lotit, që njerëzit hanin, pinin, blinin, shitnin, mbilnin dhe ndërtonin, dhe papritur, pasi i qliroj për të tit, e derdi zëmrimin e përendis mbi facet të dheot, sepse zëmrimi i përendis kur nuk bije mbi popullin e përendis, mësimi dhe stërvitja bashk me mësimin, pra janë karakteristikat që bën përendia për popullin e ti qoftë në dhjatën e vjetër, qoftë për para mëjsi u apo qoftë edhe në dhjatën e re, ose në beslidhin e re. Zemrimi i përëndis bëhet të këtë gjithë të tjiret përveç popullit të përëndis. Por ajo që Zotë Jon Jezu Krisht me durim e ju këshiloj, është duke ju thënë se mos harroni por kujtoni gruan e Lotit, e cila me gjithë se doli nga Sodoma dhe nga Gomora, u ngjit në mal, arriti pak a shumë në qytetin Sigor, por aty ku pra Perëndia kishte caktuar qetësinë që të qetësohej Loti, gruaja e tij dhe vajzat e tij, pra në vendin që nuk binte me shiu i zjarrit Por gruaja e Lotit kishte kofin, u lov, mundësisht kishte disa kofin kohor. Urdhri i Perëndis, për Lotin, për gruan e tij dhe për vajzat e tij, ishte ikni dhe mos u kthëni të shikoni mbrapa. Eci në bërë shumë rrug, duke mos u kthyer të shohë mbrapa, por për një moment bindja e saj ndaj fjalës së Perëndis u, u prish vetën një sy të hedhë, të shoh pak, të shoh se qëfar bëhet atje mbrapa. Dhe fjalla për endisë thotë se në momentin që këthe u kokën të shohë mbrapa, mbrapa, mbeti u shkri në një shtyll kripe. Dhe të gjitha që janë të shkruajtura në fjallën e për endisë, janë të shkruajtura për mësimin tonë, për stërvitjen tonë, për ndërëqen tonë dhe për të mvarur ne nga këto gjera, dhe kështu me durim të madhë, me këmgullje me të madhe, ju sil në zënzve të ti këtë këshil, e cila është edhe predikimi i sotëshem joni, është mesajji jon i sotëshem, të mos më pakesh, por vazhdo duke ju bindur fjale së përëndisë. Jo vazhdo rrugën tënde, ashtu sikur se mendon, ashtu sikur se logarit, apo ashtu sikur mund të afandazoshti, sepse nuk dhe të jetë fundi fitore, dhe për ne është rëmbimi i kishës fitoria jonë, por vazhdo me durim dhe me këmngullje, me përullje, që ti përulemi fjales, për para fjales e përëndis, dhe risa zoti e thot, a i e din dhe ne nuk i dim gjerat. A i i din gjerat. Dhe për ulemi duke ju besuar vetëm fjales e ti. Dhe atëherë ka për të nga dhenë fitore zoti. Tek ata pra që dhe gjuan, se në atë ditë dy do të jenë në një krevat, njeri merë dhe tjetëri lihet, ata që dhe gjuan se dy dhe të jenë në arë, njeri merë dhe tjetëri lihet, dhe dy dhe të jenë në mulli duke bluajtur, duke dhe njera merë dhe tjetëra lihet, dhe kur e pyetën se ku o zotë dhe të rëmbehen, thot atje ku është trupi i krishtit, atje ku është kisha e krishtit, atje dhe të shkojnë, dhe të mblidhen shqiponjat, Tek ata pra që dhe gjuan për rëmbimin e kishës, për ne që e njohim, përsa e njohim që është rëmbimi i kishës, vazhdon të na thotë pra për ne që e njohim këto gjera, duke na thënë shëmbëlltyra. Një shëmbëlltyr, përse duhet gjithmon të lutemi dhe të mos më pakemi. Në qëfar doloj, pozicionit dhe që ta kuptojmë mirë na sjell një shëmbëltyr me një grua të ve që nuk kishte ndihmë nga askush. Dhe ishte do të shkonte të gjente të drejtën e saj sepse një njeri e bënë që të vuante dhe nuk gjente të, të drejtën ndajti sa që kishte humbur akoma edhe shpresat dhe kështu mori vendimin e mirë do të mund të mërë të shumë vendime. Një mënyrë për shemblë, të gjej mënyrë që si të avras, sepse nuk e dërojt me, ose tjetër, të qëvem të iku nga kju vend, apo një mendim tjetër, e, ti bindim dhe ti bejt të gjitha ato që dëshiron, Aji, a i ta marrë me të mirë, në base, po ta marrë me të mirë, në që se bejt ato gjera që më thot, mund ta kalë edhe mirë me të, për fundimisht. Por jo, ajo mori vendimin e mirë, duke thënë do të shkoj tek ai që ka drejtësi, tek ai që ben dhe vendos drejtësinë. Do të shkoj tek ai që ka pushtet që të gjykoj në këtë qytet. Do të shkoj tek gjykatësi që gjykon të gjallë e të vdekur, ku për ne është Jezu Krishti. Dhe kështu shkoj tek ai gjykatës i atij qyteti, por ja që radhën atë njeri i cili ishte plotësisht i, që nuk kishte frikë për endin dhe nuk respekton të as njerëzit dhe nuk kishte turp as për njerëzit ky ishte gjikat si ati qitetit, një njeri nga një njeri i pa drejt dhe shkon të një njeri tjetër për të gjetur të drejtën e saj të një njeri që s'kishte respekt për njeri dhe ajo ishte e vetme e pa ndim pa patur as një ndim nga as kërkush Dhe kështu mori vendimin e sakt duke thënë se do të kem Amin. Do të kem në kërkesën time. Dhe çdo ditë i shkonte këtij gjikatësi duke i thënë të lutem merre përsi për çështjen time me atë njerëj që më bën të pa drejt. Ma çdo ditë Gjdo ditë shkon të të ka i. Me jep të drejtën time, para kundreshtari tim. Me ndihmo, ke pushtet, ki më shirë për mua. Me qliro, me shëro, nga, nga, nga dhimbja, nga padrejtsia, me shëro, nga dhe nga problemi dhe nga vuajtje. Më ndihmo. Dhe gjykatë si i pa drejt, a i njëri që s'kishtë e frik, as nga përëndia dhe as njerëzit të mos kjetë turp për ta, as respekt për ta, tha në vetën e ti duke ditur se kush ishte, thot, me gjithse nuk kam frik nga përëndia, dhe skam respekt për as njeri, duke qenë se kjo grua e ve, po vazhdon të me më mërziz gjith nje, le tja jap të drejtën e saj, ta gjikoj qeshtin e saj, që të mos vim vazhdimisht të me raskapit. Nje, diçka shumë serioze kjo dhe një diçka që më të vërtet bëhet. Dhe i thot, nuk të dëroj, sikur të thoj, nuk dëroj, nuk të dëroj dot me hadet të bëj për hadër tend. Pra, durim dhe këm duke kërkuar kjo grua e ve dhe pa fund. Gjithnjë deri në momentin që merr fitoren. Dhe Zoti thot, A dëgj, dëgjoni që thot pra gjykatësi i pa drejtë, Dhe shikoni, nuk thot se qëfar tha, thot qëfar thot, sepse kështu flasin gjykacit e pa drejt. Thot, val përëndia, nuk do të marë hak për të zgjedhurit e ti, që i këllëthasin ati dit e natë. Nuk do të t'ju përgjigjet atyre që thrasin nat e dit zotin nuk do të veproj për ata dhe për ata që këlthasin nat e dit dhe janë dhe të zgjedhurit e ti do të përgjigjet do të marr hak për ta së shpejti do të marr hakun duron për ta, për cilët për cilët duron. Duron për të padrejtit pra perëndia. Për, për kundërshtaret. Për në mënyrë që ti shpëtoi, ja të pres që ti shpëtoi edhe ata. Dhe na thotë dhe ne bëj edhe pak durim që mos vallë do të pendohen, mos vallë do të kthehen edhe këto të padrejtë. Por është e sigurt nga fjala e Perëndis se do të marr hak së shpëti. Jo në vend, por së shpëti. Por kur të vi biri i njeriu që të marr hak së shpëti, vall, a do të gjej besimin mbi tokë? Pra, a do të gjej duke të, duke i kalthitur Zotit nat e ditë? A do të ta gjej besimin të fort te kti. A do të të gjej duke qenë i bindur. A do të të gjej në kish. A do të të gjej të zellshëm. A do të të gjej val në dhomzën tënde të lutjes, në pozicionin tënd apo në fjalën e tij. A do të të gjej duke pritur me durim apo sikur Joasi 1 2 dhe 3 herë dhe ndaloi apo sikur Krishti që do të porulesh ashtu sikur do të bësh i bindshëm deri në fund i bindur deri në marrjen e fitores vëllezër dhe motër ky është një vendim që duhet të marrim sot dhe ti kërkojmë ndihmë Zotit që ta realizojmë të lutemi dhe të mos mpakemi, të mos pushojmë se luturi, të vazhdojmë në rrugën që nga ka caktuar Zoti për ne, të mbajmë kryqin ton, Të i bindemi unë gjillit të krishtit, por të gjitha lutjet nuk kanë përgjigje, edhe në qoftë të se bëhen me zelë, edhe në qoftë se bëhen me durim, edhe në qoftë se bëhen me këmgullje. Por këtë arsye, vazhdojnë dhe ju tha disavet që kishin në mendjen e tyre se janë të drejtë, duke thënë se ne dim dhe të tjerët nuk din, dhe ku bazoheshit dhe drejtsin e tyre, bazoheshin në bindjen e tyre fariseo e, i shenti, njëri i shent i përëndis i asaj kohet, farisejnët, njërizit e shent të asaj kohet e, të bindur plëtësisht në përëndin. Dyherë në javë a paguaj të djetën e gjithë qkajet që kam, nuk pushova kur se paguaj të rritë, dhe vazhdoi. Çdo javë agjeroi dy herë, dy ditë pranë një javë dhe agjerim të saktë jo të ndërroi ushqimet. Dhe çfarë do të çkam sipas fjalës së prendis jap të dhjetën dhe ja lë Zotit pra. Flijimi janë këto, sepse bindja do të do të flijim që të bindesh, do të flijohesh që të bindesh por është një lutje ku nga njëra anë bazohet në fjalën e Perëndis, por lartëson jo fjalën e Perëndis dhe Perëndin, por lartëson veten e tij. Ky është rreziku i madh i bindjes së njerëzit në fjalën e Perëndis. Të dalloj vetën e ti ndaj të tjerë vetë. Unë jam shumë i bindëshem, a ju nuk jeni të bindur sa jam unë, unë bëjë gjithë vullnetin e prendis dhe e bente, jo unë sigurisht, po them për fariseun, ati. Ju nuk e bëni, dhe për këtë arsye, ah, të falenderoj, o Zotë, se nuk ju në gjajtë të tjerëve të dhe jam me i mirë. Jam besnik, jam i bindur në fjallën tënde, jam realizu e si sate, o sa i mirë jamon. Të falenderoj, o Zot, sepse jam shumë i mirë. Të falenderoj, o Zot, se jam i rëndësishëm. Dhe dhe gjoni vëlezër dhe votra, sa bukur e thotë fjalla e Zotit. O përëndi të falenderoj që nuk jam si njerësit të tjirë grabi qar, të pa drejtë kërë shkeles dhe asë si aj bledhes. Të vërtetën thot, për kur të daloj vetën time ndaj të tjirëvet, është të pak një budalalek dhe nuk është përëndia i kënachur me këtë njeri i kështu. Oh, një kurth i madhë kjo, që të shohim se jemi pak më të mirë nga ai tjetri. Dikush me pyetën, a më don sa të dua dhe i them të dua pak më shumë nga ç'më don ti. Dhe në atë moment më predikimi mos të dalojmë, sigurisht kjo ishte një përral, por vëlezër dhe motra të mos të dalojmë kur vetën tonë ndaj të tjerëve, sepse kur të bësh dalim, atëherë gjikon, dhe kur të gjikosh, do të gjikohesh. Kur të krahasosh, gjikon dhe akuzon, dhe kur të akuzosh, do të gjikohesh. Dhe shpesher, kur krahasojmë vetën ton me të tjerët, ne mundësisht edhe i dënojmë ato të tjerët. Dhe fjala dhe përëndia në thotë se do të denohesh edhe ti. Por qëfar të bëjmë të tjeret? Për të tjeret le të lutemi që Zoti ti bekoj akoma më tepër nga ne. Të gjithë, pak me shumë nga ne dhe po të doj edhe shumë me shumë nga ne le ti bekoj. Dhe në që se duam të krasojmë vetën tonë me diken tjetër, të krasojmë vetën tonë vetën me Zotin, Jezu Krishtë vetën me atët të kërhasojmë që të mundohemi të njajmë ati. Ja shikon një pra sa i bindëshem dhe që vazhdon në bindje dhe që vazhdon të gjuaj ose të rrah token, nuk i pëlqen për endis, sepse e din dhe thot, shiko se sa largë e hodha shi gjetën, kërse tjetër 10 metra, kërse unë e hodha 100 metra shi gjetën. Shiko një sa i rëndësishem dhe sa, sa i fort që jam, shiko sa me bekon zoti mua, në përsa në krasimet të tjerët, shiko sa shumë fryt me jep zoti mua në krasimet të tjerët, këto vëlezër dhe motra janë gjera që zemra jonë, zemrën tonë e, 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 infektojnë, dhe këto nuk janë për të tjerët, këto fjalë janë për ne e të mos krahasosh, dhe dhe mos dalosh sepse gjikon dhe akuzon dhe denon të tjeret të mos bëjmë kështu, por të vazhdojmë. Tha apostulli po Paul thotë se luftën time të mirë e luftova, betejën time dhe rrugën time e mbarova. Besimin tim e mirë mbajta dhe për këtë arsye nuk më mbetët gjë tjetër veç të marr kurorën e drejtësisë nga gjigatësi i drejtë. Sa do t'i vind të keqë ati Targan Bledhësit në qëse dhëtë njëhte lutjen e fariseut me Katarit, por veçenarisht përgjigjen e Zotit që i dha. Targan Bledhës i shkoj për para prendis dhe nuk tha asgja tjetër, por shikon të vetën e ti, ratë të gjoksin, dhe thoshte, o sa me Katar jam, ki me shirë për mua o Zot, dhe skishte dhe prezencë që të qënë të sytë drejtë qelit, por thoshte me falë Zot, mua me Katarin. Dhe Krishti thot që të dy ikën në shtëpitë e tyre, por ajo që ka rëndësi është se kush shkoi i shfaqsuar në shtëpinë e tij nga targambledhësi dhe fariseu. Kë pa perendia të pëlqyeshëm në syt e tij. Val, kë do të bekoj pra perendia? Kë do të lartësoj perendia? Por edhe kë do të porul perendia? Këtë do të lartësoj dhe këtë do të ullë, nesër qëfar do të bëj me gjithse cilin nga ne, këtë do të lartësoj për endia dhe këtë do të për ullë, sepse do të bëj Zoti, o Zot, ki me shirë, ki me shirë për ne me Kataret, me Katar jemi të gjithë, sepse nesër dikend do të lartësoj dhe dikend do të ullë. nuk dua të më ul Zoti, por dua të më jap një frym të përulur. Dua të më jap një zemër të butë që të kem frikë përpara fjalës së ti. Nuk dua të na ul Zoti vëllezër dhe motra. Dua që të ketë mëshirë për ne dhe të na bekoj. Por tek Perëndia si afrohemi? Është një paragraf i bukur në dhjatën e vjetër. Dhe dua që këtë paragraf ta shikoni si Një fjalë të veçantë të prendis për çdo njeri nga ne që dëgjojnë fjalën e prendis sot. Afrohu tek Perëndia si fajtor. Të afrohemi Perëndis si fajtor përpara Ti. Jo si të shejt përpara Zotit, por të afrohemi Zotit si fajtor, mos vallë do të na shfaqësi Perëndia. Jo si të pa më katë, jo si kur të bindshem, si kur jemi të bindur në gjithë shka, jo si kur të bekuar, jo si kur frydhenes, jo si kur të lafdishem, por si fajtor. Ky loj afrimiteti ndaj përendis e kënach përendin, sepse ky loj afrimi është i vërtet, sepse me të vërtet jemi fajtor. Jemi fajtor. Jemi fajtor për para të shetit për endi, për para Jezu Krishtit të Zotit tonë. Jemi fajtor për para frimës e shet, për para në gushëlluësit tonë. Jemi fajtor. Dhe akoma jemi edhe fajtor për para njerëzvetë pra është fryma që përëndia të na japë të kuptojmë është fryma e njeriut që i afrohet përëndis me krenari duke thënë se unë nuk jam sigur ti shikon me krenari dhe me mburje dhe gjën me krenari mendon në mënyrë krenare dhe është edhe fryma tjetër fryma e njeriut pra që e shikon përendin si fajtor, pra vetën e ti nda e përendi si fajtor, ati që i afrohet, shikon, dëgjon, krason dhe gjikon dhe akuzon të tjiret dhe të gjikoj vetë zote. Por sot, ati që i zbutet zemrë ati, që përullet dhe thot, o zot, fajtor deri në vdekje, fajtor për vdekje jam, atë nesër Zoti do ta lartësoj. Nesër dhe çë nesër. Dhe kush ka atë frym të përulur të njeriu dhe zemrën e tij të butë, duke u vendosur që të bindet deri në vdekje, atë njëri përëndia do të lafderoj. Letë të mos kemi, shove lezër dhe motra dhe mundësisht Zoti me të regoj disa përsonë që me afroeshin gjatë kohrave dhe unë si u afroesha gjatë kohrave. Vinin duke me gjikuar, shikoja këtë vëla dhe gjikonte. Dikën tjetër, a nuk i thua mirë, nuk janë kështu gjerat si kur i thua. Dhe i thoshte përëndia, dhe të apëruli ate. Vinte tjetër vëlla apo motër, ma as një nga ne nuk u gjend që t'i afrohet për endi si fajtor, as një. Dhe kështu u të sëptua zemra ime, thash, ma kach të pa pavler jemi, as një. Vëlezër dhe motra, sot të behemi të gjithne, të behemi të gjithne, Sikur kjo lutja e katërt, sot na paraqiti katër lutje. Zoti te grua së vë, te fariseut, te targambledësit dhe tani te verbrit të Jerikos, i cili e dinte se nuk shikon, të gjithë të tjerët e din se shohin. Por ai e dinte se nuk shikon dhe nuk sheh me të vërtetë. Dhe për këtë arsye Zoti i tha, nuk erdhë për ata që shohin, por erdhë për ata që nuk shohin, t'ju hapi syt e tyre dhe kur dëgjojtë të kalonte sepse Krishti kalon, Krishti vjen dhe kalon. Vazhdoj të bërtas me të madhe me diturin se është i biri i Davidit, duke thënë, o biri i Davidit, ki mëshir për mua. Nuk është e lehtë të ke ngulesh dhe të mos mpakesh në lutje, sepse erdhën të tjerët dhe i thanë, pusho, pusho, mos u shqetëso mësuesin. Dhe ai më të madh e bërtiste duke thënë, ki mëshir për mua. Ja fryma e të përulurit dhe zemra e butë e ti, Nuk shikoja, nuk shoh. Oh, sa bukur është. kur të pyet Zoti dhe të thotë, "A shikon mirë?" Shikojë mirë, valë, Do të shohësh akome më mirë mendonë se shikoje mirë dhe me krenari, kënari, thoje dhe kështu dhe ashtu dhe e gërsojëshe dhe qoje dhe duart lartë dhe thoshe, Zoti im, do të apërullesh tjetërin, sigurik që do të apërulli. Por, në qoftës se sot, të gjithë ne tharasim, o biri Davidit, këj me shirë, sepse nuk shohë. Do të vinë shumë zera, do të vinë shumë mendime, Pusho, pusho, i thonin, por ai me shumë kemgullte duke thirur, me shumë të kemgullim, ju lutem në emër të krishtit, të kemgullim duke thënë, ki me shirë për ne biri Davidit, dhe dhe ndaloj krishtin. Dhe thirë duke i thënë, qëfar do të bej për ty, asë kujt tjetër nuk e pjëti se qëfar do të bej për ty vetën ati ku me përullësi, pa gjikuar, pa menduar, pa besuar gjë tjetër, ma as një, vetën a i, as një nga të gjithë njerëzit, vetën kjë verber, dhe e pyët krishti duke thënë, qëfar dënë të bej? Dhe a i tha, o zotë, me ndihmo të shohë, me ndihmo të shohë mirë, me jep një shikim të përëndisë, me ndihmo o krishti im të lutem, sepse, është e vështirë, është e keqe që të të përullë zoti. është pengesë. Nuk dhëtë të thotë se nuk në adonë kur të në përullë. Por dhëtë të thotë se duhet të në ndreqë nga që në adonë dhe për këtë arsye në përullë. Ki më shirë për mua, qëfar dhënë të bejë për ty? Dua sot, vëlezër dhe motra, që të të gjithë në Krishti të na pyes. Çfarë don të bëj për ty? Dhe ai tha, o Zot, dua të shoh Dhe Zoti i tha ati, për një moment, sot të hikim të gjithë që të kemi një shikim të përëndisë, le ta bëjë gjithë secili për veten e tij, që të na bëjë Zoti të kemi shikim të perëndis. Shif, sepse besimi yt të shpëtoi. Besimi yt të shëroi dhe në çast rimori dritën e syve për një moment, për një çast. Dhe kur pa, vazhdoi duke përlevduar perëndin dhe ta ndiqte atë. Shikoni, aq kosa nuk shihte, nuk e ndiqte dot. Ë por as që ta lafderon të me të vërtet nuk mund të. Sa po i erdhen syt, atëherë u be i mund shem që të ndiqë krishtin dhe të përlevdon të përendin. Dhe ta them dhe njëherë ju lutem.